Qytetarët kanë afat deri në fund të këtij muaji për të bërë deklarimin e të ardhurave, një proces i cili këtë vit ka pasur disa ndryshime. Afati për dorëzimin e deklaratës së të ardhurave, e njohur si DIVA, do të jetë 31 marsi dhe jo më 30 prilli, ndërkohë që detyrimin e deklarimit do ta kenë të gjithë ata individ që realizojnë mbi 1.2 milion lekë të ardhura në vit, nga mbi 2 milion që ishte më përpara. Praktikisht të gjithë ata që marrin mbi 100.000 lekë në muaj, pag bruto, duhet të plotësojnë formularin e deklarimit të të ardhurave. Deklarimi duhet të bëhet edhe nga të gjithë të dy punësuarit, pavarësisht nivelit të pagave. Detyrimin për të deklaruar e kanë edhe të gjithë ata individ që realizojnë të ardhura nga burime të tjera mbi 50.000 lekë në vit, për të cilat nuk është mbajtur tatimi në burim. Këto ndryshime bëhen në kuadër të formatizimit të tregut të pagave dhe rritjes së kontrollit mbi qarkullimin e paras. Parashikohet që numri deklaruesve të DIVA 2024 të jetë mbi 144.000 individ, duke pasur parasysh që me hyrje në fuqi të ligjit të ri, me uljen e kufirit nga 2 milion në 1.2 milion, numri i deklaruesve pritet të jetë shumë më i lartë se vitet e mëparshme. Administrata tatimore informoi se deklarata DIVA 2024 gjenerohet e paraplotësuar automatikisht me të dhënat e të ardhurave vjetore bruto, nga pagat apo shpërblimet, nga marrëdhëniet e punësimit për individët, si dhe me përllogaritjen e tatimit mbi të ardhurat nga punësimi.